Përshëndetje, mirë se në krim dhe piper, unë jam Alpqo. Unë i Ndriti. Dhe sot në kuzhinën tonë magjike do gatuajmë një recetë fantastike. Në këtë do t'ja them gjithë arrat e lagjes. Do themi që i garë, prandaj bëni gati çakiçi sepse do gatuajmë një trofje me pesto, spinaqi fantastik, spinaq fantastik me pancetë, me pancetën të Tymosur fix, fantastike. Fix edhe arra, borzilok dhe shumë produkte të tjera. Produkte të leta, të mira, healthy, një pasta të freskët shumë e mirë. Si që dini, merë një shenim gjitha ingredientet, shkruaj një gjithë mirë, edhe vazhdoj me pasta. Me muzikën tonë. Tararan, tararan, tak. Trofje me pesto spinaqi. Për 4 persona ju duhet 300 gram trofje, 150 gram spinaq, 2 domate, 70 gram spinaq baby, 200 gram arra, 70 gram mascarpone, 30 gram borzilok, 1 deg rozmarin, 2 thelpi hudhër, 200 gram parmigiano, 150 gram pancet fix, krip dhe piper. Pra, kemi një tenxhere me ujë të valuar, ku do shtojmë kripën dhe do zim spinaqin ton, që kemi spinaq vendi, dhe ku gjeni kudo me kosu shumë të lirë. Mos harroni, do na duhet një kullojse me tas poshtë sepse për të bërë një pesto spinaqi, mirë se duhet zim spinaqi shumë mirë, por duhet kullojmë shumë mirë nga uji. Mos harroni, për një pesto fantastik na duhet dhe arrat fantastike. Bie çekizin, bie pak çekizin, se më pëlqen tash dhe aty këta arrat. Ti the marrat do bëj pak agresiv sot. Ja, ti ke arrat për thyer? O ska jone the me lup. Ja. Tak tak tak, por ka të thëgë më mirë me bëni lur sepse do bëni vështirësi pastaj. Ja. Nëse nuk keni dëshirë të çani arrat e bëni shtëpinë lamsh duke çar arra, mund të bleni arrat e qëruara. Po që të dini, jënë më të mira këto për të qëruar. Sigurisht më të mira gjithë aromën. Dhe pastaj arrat bëjnë shumë mirë për zemrën, për ato që kanë dhimbje zemre. Mund duka me hongër shumë arrat. Jo nga dashuria, zemre nga shëndetje. E po nuk ka dhimbje zemra, se ku vjen dhimbja është infrakt. Vërtet, po edhe dyja shanset. Mund të kesh dhimbje edhe nga skedina që të le, për shembull, supozojmë Interi të gjithë. Po ajo është dhimbje muskulare, nuk është dhimbje zemre. Pastaj Interi neve fituse ti. Interi si Interi. Totale. Unë nuk merr vesh nga futbolli fare, nuk më intereson fare. Por e di që interesat janë skandaloza. Faleminderit. Këtë gjë e di kam. E kam parë në rrjetet sociale. Pra, ja ku kemi arra, theni sa më mirë që mos të coptoni dhe më thonë gjithë fuqi, gjithë nerva që keni ke arra e shkret, që do të coptohet. Që të meni delpit sa më të plot? Mundoni të bëni sa më të plot, që të dali sa më mirë. Edhe këtu janë arra më vërte fantastike. Pap, pap, vendosin një këmë për t'i thyrë më mirë, se thejnë paka shumë gjitha ndeje dhe dali më të plota. Ja. Pra, rekapitulojmë, arra do na duhen që të bëjmë një pesto, pesto bëhet me spinaq, arra dhe mascarpone. Sa po the një fjalë të vështirë pa u ngatërruar. Rekapitulojmë. Në vërtet, wow. Ishte më të shkruje. Stop. Do të shkruje në vendin. Do bëjmë fest nacionale. Sekondisht se them kështu, sa anglisht, italisht, gjermanisht. Përveç te, po, nga që jemi rritë jashtë, për gjë, kur themi kështu fjalë qik më të vështira, ngatarojmë gjithmonë. Edhe, kur të gjohë dhe më, wow, kemi fillu të ja marrë dorën. Në 4 vide u dorën, po, a vështë të vështë? Më mirë, që thaj, më mirë kur se vonë. Ja spinaqin e kemi super gati, kemi gati edhe arrat, arrat, super arrat. Nuk e di, po më kujtojnë ato arrat që vjedhja të komshiu dikur i vogën. Po ne i vjedhim të freskëta, sepse lunin pas me arra. Jo. Mendoj se ajo, ato personat që janë nga vitet e mija, i mbajnë me shumë mirë këtë pjesë që shirojnë vjedhin arrat. Wow, jo, fantastike, super mirë. Pra, do na duhet. Një kullojse që të marim direkt spinaqin, që shikoni, s'ka nevojë të zihet shumë, sepse spinaqi jeshil ashtu si që është, ka vitamina dhe pasuri të tjera. Hekur pa fund. Nëse jeni kështu anemik, ju mungon, keni mungesë hekurit, ndjeni të lodhur gjatë ditës. Konsumoni sa më shumë spinaq sepse ka një larmishmëri hekuri spektakolare. Ka pas bërë atë filmin me kukulla kështu atë Popeye, se ka pas ai çaj spinaq, ashtu më fryshin muskujt. Bashë di ferro e çudi dalë dish, nuk e dishim. Popeye.
papaj, papuj. Pra, mos harroni që për të bërë një peso fantastik, do na duhet një mikser, mikser dore, okay, kjo është shumë e rëndësishme. Gotën e mikserit, edhe ku brenda do vendosim. Krip. Pra, krip. Piper. Piper. I kulloj mirë spinaqin, sepse pjesa kremoze sot do na bëj djathi. Amaru, piperi. Mascarpone, se kam u tjetër. E kam full, lale. Një peso fantastiku, të shtojmë edhe mascarpone, që ta bëjmë kremoze fantastike. Diçka më... Spinaqin brenda. Mascarpone nuk bëhet vetëm për tiramisu, po më përdoret edhe për... Gjërat e kripura. Gjërat e kripura, sepse ka një aromë neutrale. Zakonisht e përdoren shumë për cheesecake, mascarpone, dhe ambëlsirash, por realisht është super edhe në gatime të gripura. Mos u kurseni me piperin. Gjithashtu kemi edhe bërzilokun, po do marrim vetëm gjethet e bërzilokut. Pa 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 pa. Pa. Jamë pak aromë. Shumë e rëndësishme mos i hidhni këto bishat e trashët të bërzilokut, sepse më vërtet do ju bëjnë peson shumë të hidhur, edhe do oksidohet shumë më shpejt, do prishet shumë më shpejt, sepse këto do bëjmë një qasi pesto, por ne realisht do na duhen vetëm dy lugë të vogla. Kështu që mund ta keni gjithmonë në frigorifer pastaj ta përdorni. La gjethet, ja. Pra disa i majmë si për... Pa, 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 sa i majmë për dekor. Për dekorin. Mos zaroni. Arra që kemi qeruar, mrena, ke borziloku. Vaj, edhe, që dojë duhet... Të tjetra. Vaj extra vigër të lirë dhe gjithashtu si ju tham, mascarpone që kemi... Na, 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 na. Pa, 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 kemi këtu, po e përdor një lëpjesën që mos mbetet asë gjithë të vazo. Hoble! 1, 2, 3. Ide. Piu! Mos u kurseni me vaj, sepse çdo lloj peso dini shumë mirë ka nevojë për goxha vaj. Shumë e rëndësishme. Oh, pa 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 pa. Po. Edhe mos harroni, nuk ka pesto, nuk ekziston pesto që nuk ka pak parmigiano mrena, më falni. Sa përpisje këtë pjesë. Kjo që pjati parmigiano, grirsen, gjithmonë brenda pak parmigiano. Sepse bëhet edhe një lidhje fantastike. Se pesto, të realisht, pesto, fjala pesto ka lindur kur bënin pesto gjenoveze në Gjenova. Dhe pastaj gjithmonë me kalimin e kohës kanë vazhduar të modifikojnë, mund të bësh pesto me spinaq, pesto me borzilok, pesto me rukola, me çdo lloj produkti tjetër. Gjenovezi italisht për dy gjëra janë të famshëm. Pesto e... për peston edhe sepse janë giro gastrit. Dhe sallata origi ta. Si sallata origi nuk e di pse gjenoveze është. Jo, torta di riso. Torta di riso. Torta origi, por zakonisht thonë, është një det shumë i mirë që thonë. Ka një restoran ti dhe porosit. Kamerit përgjigjet, thot, kemi gjenoveze dhe tortorizi. Po jarë dhe të famë shumë për të qenë gjiro kastrit, që nuk e shpenzoj Lego në shumë kullaj. Apo nuk e dje këtë? Jo, s'kam qenë e në Gjenova. Nuk e dje. S'kam qenë e në Gjenova. Italia është pak e çuditshme, sepse Roma për shembull ka një restoran ku ti hymë rendë dhe të shajnë me gjithë fjallorin e pisët që egziston. Me bibël. Po, kamarieri shan klientin, klienti shan kamarierin, klienta shan klientin, po është shkojnë apo s'ta fatë për të shajrë të mrenda. Edhe pse që po të futemi unë tjetër mrenda një ditë do fitojmë. Jemi nona, eh? Fitojmë shumë rekorde, medalje rekord. The winner is. Ujnë që kemi zirë, spinaqi nuk e hedhin poshtë, sepse do shkojmë zirëm edhe pastat, që kemi këto pastat trofje. Jo, fantastike! Emre e kanë trofje, janë sa pastat freske që gatuhen për 3-4 minuta e më shumë, edhe janë si kaçurela vogla. 3-4 minuta gjithmonë, si që dini, do bëjmë zirë, ke ujë edhe 3-4 minuta ke salca e, do bëjmë salcen me pancetet e të mosur fix, edhe do dali fantastike. Super, sepse panceta fix i jebë dhe një aromë të të mosur. Jepa! Sido mos ku e skuqim këtu në Tigan, lëshon gjithë aromën e të saj. Pra, pak vaj. Parmigiano. Dhe shkojmë për peston. Të ko, presim edhe pjesën e pancetës, që të shkojmë të skuqim me rozmarin dhe hudra, që shkojmë i grim shumë shumë mirë tani. Mullot krau. Ua, bla. Ho. Edhe se... A, kam grica. Si kështu palestrën, e? Kam grica. Ola, parmigiano mrena. Ja, sa shumë pesto kemi bërë. Tani do shkojmë me grim gjithin. Që ta bëjmë super. Ja, eqim të tapin me fije se pesto duan ku gjava e. Ja, okej. Okay. Iko, e tani mikse në direkte. Është shumë e thjesht. Nga tonë të grini shumë mirë. Pa, para, pa, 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 pa. Të këto ku ka marrë 2 thelpi hudër. Edhe pak rozmarin. Por rozmarin dhe eqim gjithë nga dega.
që të marrim vetëm gjethet e rozmarinit, që të shkojmë të grim shumë shumë mirë, si që po grim 5 natë për makineri, ne do i grim me thik. Me dorë! Për gjithë mom i le mua të punë të vështira, që gjithë zotë ka dhe makineri. Pra, i vini aromë këti 5, do spektakl, fantastike. Wow. La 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 la. Pra e grim goxha mirë, derisa të bëhen pluhur. Pa para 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 pa para pa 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 pa. Do e kombësoj palestrën që bën ti me atë timen këtu me thik. Ja, më ja, vazhdo. Nuk është vërtet, ë. Dhe vendosen 3 orë palestrë me 10 minuta grirje udhre. E po është intense imja, ë. Intensive. Kemi peston gati, shikoni që peston. Wow, fantastik. Ka recetat tona janë gjithmonë super të veçanta, ëh. Dhe njerë i shpikim natën duke fjetur gjumë. Hoba! Që që kemi peston, e lem një nën e harrojmë fare, sepse nuk në duhet tani për momentin. Dhe shkojmë direkte, e presim pancetën, sepse të presim pancetën kubike për të bërë super pastat. Pra, marim pancetën e dy mosër fixë. Presim për gjysëm. E presim me fije trasha. Okej. Pa para pa pa pa. Ja pra ku e grim dhe rozmarinin, gjithin, bashkë me hudrën, që si shikoni shumë mimët që ka dalë për thuaj se pluhur. Që do të shkojmë të askuqim direkt tani me pak pancetën. Edhe do ju tregojmë një sekret, sepse për të bërë pastat e mira, sekreti është shumë i lehtë, shumë i thjeshtë. Por e sekret edhe ju gjithë nuk e dinë. Jo gjithë nuk e din, jo gjithë e din. Se sa po thash një butadik. Edhe të presim kubike kubike. E shumë e rëndësishme që sa të skuqet panceta do i shtojmë nja 2-3 garush dhe uj, nga uj zirjes. Edhe pasaj të lejmë makaronet të zin bashkë me salcën që të bëhen sa më kremoze. Shumë e rëndësishme. Pra, ndosim vaj. Gjithmonë. Rozmarinin me hudrën që ka një aromë, vetëm kur i grinë ka një aromë fantastike. Imaginojë ku shkojnë në skuqen, shpërthejnë gjitha. Gjithashtu, kemi edhe pancetën. Shtojmë pancetën mrena. Këtu mund të merë një vendimin nëse doni, mund të shtoni edhe i godë verë gjatë skuqes. Për ato që e preferojnë. E janë vera lovers. Kusë për ndryshe, jedhim 2 gjethe borzilok, tira ti majmë gjithmonë për më punë fare. Borziloku, borziloku, dhe mos konfuzojnë, se nga që se Shqipëri keni kena. Nuk ka që kena mjedhë shumë ashash, se duke që kemi mjedhë neve. Ka në mjedhë shumë ashash. Edhe ka marrë e në saj. Mos nga nërojeni me borzilokun. Për kishë, ka në të njëtë në aromë. Për aferësisht, trotmarin, borziloku. Borziloku i vogël, ka një aromë shumë fantastike, për që vogël. To të dalin si gjepë, si vesh elefanti. Ku e din ti si e ka ashash i erën? Si pas të e ku e më rritur ure. Oke, harovë. Jej, lejt mua betit e... Oke, nuk ka në rëgjë. Fillojmë, fokuzojmë i të receta. Pra ndaj, kemi edhe domatet, i presim kubike. La, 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 la. Gjithashtu i heqim pjesën e brëndshme. Marim vetëm pjesën tjetër. La, la, ta, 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 ta. Harovë, kuash garushda. Ja, spasë, u kam tu. Bje, thank you. Pra, shumë rëndësishme. Tani po skuq shumë mirë panceta, edhe sa fillojnë në gjithet, okej, ne e dështojmë, afrojmë tu, dy garushde nga ujë zirjes, ku kemi zirë spinakun. Voila! Edhe e lejmë pancetën duke valuar vazhdimisht. Marim trofjet, edhe vendosim... Direkte ujë. Direkte në ujë për të zirë. Shumë rëndësishme, maksimumi 3 minuta e gjysë, 4 minuta, janë super gati, sepse këto janë pastat e fresta, edhe sepse blenë në market, por kanë përqinje shumë të lartë veze, edhe zjenë me vërte me një kohë rekord. Ja, gjatë po fillon e fryen, vinë si iper, bla bla bla. Imaginoni ato jufta që bënë të shpia, jo ato që futin furre, se i lenë 2 gati një orë. Si bërmi jufkave, vetëm se me një tel, bojnë shumë për dridhen, edhe dalë këto fantastike, kaqurella, kaqurella, edhe janë super, super të mira. Pra, ke panceta këto, kemi shtuar ujnë, edhe sa t'i kullojmë trofjet, i kullojmë shumë mirë, do i zim këtu bashkë me lëngun e pancetës, edhe do dalin fantastike kremoze. Në fund fare, do i shtojmë
një lugë pesto spinaç fantastik. Gjithashtu do i shtojmë edhe domatet e freskëta që siç e pati prem kubike. Bashkë me borziloku, që do e grim dhe borzilokun, ti bëm si ajo mbushje një bruskete që e përdorni gjithmonë në shtëpi. Hole. Pra marrim një sit. Një sit shumë të hollë. Ja. Edhe i marrim, i nxjerrim nga uji, edhe i vendosim brenda ke pancetta fix. Bën një shije super fantastike. Do i blerim gjitha, ka të rëzi. Pancetta fix ka atë aromën e tymosjes, që super. Është shumë e mirë. E, jo gjithë kompani din të bëjnë një tymosje shumë të mirë. Kjo është një tymosje më të mirë që kam provuar në gjithë karrierën time, është fantastike. Opa. Pra, kemi domatin, borzilokun, krip, piper, po i piper që ka brenda që është ky. E shumë rëndësishme mos e hidhni ujin e zgjidhjes derisa të keni përfunduar pothuajse pastë, sepse mund t'ju duhet një gjysmë garuzhe tjetër, ëh, shumë rëndësishme. Mos e hidhni poshtë deri në fund. Hola. Pra. Na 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 na. Na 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 na. Fantastike. Kemi zgjat gati, kemi marrë disa baby spinach, që janë spinach dhe këto, ëh. Hynë të familje shpinajgjë, pa ato të vejgjë të farë, sa po rritën? Po është fakti se sa po dalin, njënë më të mira, sepse shien e një gjithë dhe kaq, e ka këtu brenda. Këtu brenda, është gjitha këtu brenda, është shumë mirë. Që nuk ka nevoja së të skuqet, të spiqet, të zgjë. Është thjesht, mund të hasht dhe thjesht si salat, sepse është që tam është baby, dhe më thonë është sa po rritur dhe është fantastike. Shumë e mirë. Tu vazhdojmë edhe zim pastat brenda ke panceta dhe langusaj. Tu kemi gjithë ujë të tjera. Pak a shumë është një recetë shumë e thjeshtë. Që e pat me shumë pak ingredient, mjafton të i respektojmë këto procedurat vogla që janë procedura deri shumë të thjeshta, nuk ka nevojë të jeni profesionista për të bërë një pasta me pesto ndryshe. Se gjithë mendojnë peston. Po keni nevojë ta shikoni te klipi i Pepa. Nëse nuk e marrni mend mirë recetën apo keni thjesht shënimet edhe thoni u, thjesht shkoni në YouTube, tani gjithë keni një kompjuter, një smartphone. Gjithë ditën në perlokal.com. Hapë pak atë. Kanali ITV Albania, shkruani klip të Piper, dali gjitha recetat tona dhe mund të shkoni ke shtëpia të surprizoni gjithë ato pjesëtarë të familjes. Gjitha recetat, edhe gjithashtu edhe ëmbëlsirat se kemi bërë me vërtet shumë ëmbëlsira dhe shumë mirë, shumë të bukura. Madje sot ne komplimentuam për atë ëmbëlsirën që kemi bërë me ato çokoladë gjëra super. Çokoladë që është super fantastike. Është mrekullueshme tha i zonjë, tha, do e provoj direkt atë. Kujdes me diabetin, tha se ajo ishte ishte bomb. Ishte pak e fortë. Pra, shikoni që i kulloj i gjithi uj, i ku gjithi. Tani, ne jemi gati. Që t'i shtojmë pjesën gjitha gjërat tjera. E pestos. Pestos që kemi bërë, mascarpone, arra, spinaq të zier. Pra, brenda. Jedni jo gjithin, mi aftën 2 lukë të plota. Një lukë për racion. Varë në salat sa mas pas të keni. Spinaq, baby. Pa, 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 pa. Kubike dhe domates. Kubike dhe domates, që t'i hedhim po thuaj si më shumë se gjysma, pjesën tjetër ja lëmë si për që t'ja vendosim për dekor, ja vendosim për zim tu, që kemi çik më shumë vend. Hople. Edhe e bërzim me gjithë forcën që kemi. Hople. Shikoni çfarë ngjyre jeshile fantastike ka marrë edhe pasta. Kremoze. Gjyre edhe ka një aromë. Si duhet të ngrohtë, të gjallë. Super. Voilà. Pra, ta-da! Fillojmë. Pjatën. Pjatën. Po që pasta. Qikoni që fa ngjyre fantastike që ju tha më pak a marrë. Qef se spinaq zini shumë pak, e bëni direkt pesto, del shumë shumë mirë. Juhu! I edhe. Disa domate kubike. Po gja gjethe. Sa gjethe. Baby spinaq, që janë ato spinaq që të vegjën. Një blurje piper siper. Një fjeva ju diri. Qfar doni më shumë, një pjatë super wow. Healthy, që do shumë shumë të lehtë, shumë të shëndetshme. Edhe gjithashtu shumë e thjeshtë. Plot dashuri. Edhe ka një kosto me vërtet me 2 lekë mund të hani një pasta super që në restorant mund ta paguani me 2 apo me 10.000 lekë, me 10 lekë si në restorant. Ja të provoj dot trofjet fantastike me peso spinaqi. Vjen një aromë super fantastike. Yes. Trofje me pesto spinaqi. Për 4 persona ju duhet 300 gram trofje, 150 gram spinaq, 2 domate, 70 gram spinaq baby,
200 gram ara, 70 gram mascarpone, 30 gram bërzilok, 1 deg rozmarin, 2 thelpi hudhur, 200 gram parmigiano, 150 gram pancet fix, krip dhe piper. Pra kjo ishte super receta jonë për sot, mos harroni që ne shihemi çdo ditë nga hëna deri në premte në krip dhe piper. Me këto receta super të shijshme dhe plot energji siç është spinaqi sot, që ju jep domethënë forca për të vazhduar gjithmonë përpara. Shumë faleminderit që ishit me ne, ju bëfshin mirë trofjet. Buon appetito.